rrugët kanë dëmti, vënd e vënd. Që sigurisht vjen dhe nga makina tonë. Dhe për këtë arsye, ne her pas here riparojmë, siç kemi premtuar. Jo, mos gënje. Nuk kemi riparuar asnjëherë. Nuk gënje. Nuk gënje, u tregove sigur. Nuk mos gënje. Ju jeni vetëm kompani që operoni aty? Në Visok po. Na pushoni pak një sekond. Në Visok po. Po gënjera i po mashtrojnë, se na ashtu na përcënë dhe rabë me parë me. Po, po, po. Rruga me arsot e se blokua, nuk kina si bot me. Me banorët po flasë ashtë, mos ma qaj trapi dhe ti shumë. Ta shi riktu, riktu. Lërë të flasin ata. Lërë të flasin ata. Kaq. Pa edukate. Pa edukate jam. Pa edukate. Qa të rritur i jeti? Qa trapin banorët? Pusho të ashtë ti. Edukate të parë. Rritani, rritani. I thash. Pa edukate, ore. Rri urtë ashtë ti. Me fol aty. Rini ur, rini ur. Kujti tash? Rritash. Ta rriti ke ardhë për pyllin apo për rrugën? Jo, jo, kam ardhë për të rreguar rrugën aty. Dhe si do të thosha i fjalë, po nuk e merito të atë. Tani pusho, pusho dhe të gjosh të mund dhe të thodhe këta. Si kompani, pas e teke tek, gjisni vet me...